sot i mami ja bon vet. Lindjen e kreu sikur të gjitha grat në ginekologjinë e qendrës kryesore spitalore të vendit. E më pas, bashkë me foshnjën u lirua në procedurë të rregullt të hënën. Por nëna e re, identiteti i së cilës nuk është bërë publik nga policia, foshnjën nuk e nisi për në shtëpinë e saj. Ai fëmijë pas daljes nga spitali u gjet në dur të dikujt tjetër dhe jo të nënës. E kemi vrejt që fëmija është duke shku të një person tjetër dhe jo të nëna biologjike, kemi intervenu dhe e kemi marrë fëmijën nga familja. Ky rast që po dyshohet të jetë vepër e braktisjes së fëmijës, fal informatave që kishin punëtorët social, u parandalua shpejt nga policia. Fëmija është në dorë të sigurta, është në mbrapa institucioneve tona dhe zhvillohet. Këtë ajo mbrapa skena, se çka ka ndodhur do zbulohet besojmë ditën e vjen, pasi që policia është në procedurën e grumbullimit të informatave, të intervistimit dhe pasi të përfundon gjitha hetimet me siguri se do të dalë edhe me një komunikat se çka kemi pasur bëjmë. Klan Kosova mëson se nëna e foshnjës mashkull është një 20 vjeçare, banore një zonje jashtë Prishtinës, por që po i kryente studimet në kryeqytet. Ajo, sipas hetimeve të deritanishme, kishte pasur marrëdhënie me shumë meshkuj. Një i tillë u ndalua bashkë me të, por nuk dihet ende lidhja mes tyre. Por derisa të dy janë liruar të jetojnë në procedurë të rregullt, varësisht nga rezultatet e hetimeve, nëna ka të drejtë të rimarrë djalin në rast se dëshiron.